në verifikimin real të titujve të pronësisë. Për me shku tek sekuestrimi, thash duhet shkojmë edhe te kjo task force. Duhet shkojmë edhe te zyra të tjera, te arkivi, tek kadastri. Ore, ai mori po të kishte mundësi Rama sillte edhe detin e Vlorës në Tiranë. Pse mori kadastrin e sollën në Tiranë? Mori për të bërë të zullum. Po kadastrin e qeverisë të Gysi nga 2024, se në 2024 ka filleset kjo rromuj. 2024 ku Agazi e mori kadastrin në dorë. Pra prandaj është organizatë kriminale kjo dhe themun lidhet Aruba me Akshin në Ballukun lidhen bashkë. Me ndryshimin e statusit e ligjit. Po ligjit që strategjike të zonave të mbrojtura. Me një grup deputetësh. 2024, ajo. Të gjitha këtu lidhen bashkë. Atëherë, si mund ta lësh Ramën pa përfshirën të organizatë kriminale? Rama është vetë denoncuar si akuzuar në pjesë të kësaj organizate kriminale, sepse ligjin nuk mund ta kalësh pa Ramën. Vendimet që ka firmosur për leje ndërtimi e ka emrin aty. Dhe duke firmosur ai për gjithë për ndryshim ligji, për dhënie lejesh, për titull e pronësisë dhe për gjithë këtë, unë nuk e di se cili prokuror mbyll vesh DSU dhe nuk e përfshin si pjesë të organizatës kriminale kryeministrin e vendit dhe në krye të organizatës. Ngjë qartë. Shkurtimisht regjia më kalon me siglën se duhet diskutojmë qenë se jemi tek çështjet e sekuestrimeve të kuptojmë pak çfarë ndodhi me dosjen Aruba, me dosjen ku përfshihet emri Dritan Gjigës, Elti Dizdarit, vlera e pasurive të sekuestruara deri tani, por çfarë ndodh me këto? Sigla. Në bilancin e publikuar nga SPAK për datën 1 janar deri 15 korrik 2026 janë 183 procedime penale të përfunduara, rreth 65% më shumë krahasuar me vitin e kaluar të së njëjtës periudhë, dhe sekuestro preventive mbi pasuri me vlerë rreth 440 milionë euro në kuadër të 5 procedimeve. Pra në 7 muaj, dy fishi sekuestrove të gjithë periudhës nga 2020 deri në 2026 që përfshin 220 milionë euro. Aktualisht përfshihen mbi 150.000 metra katror tokë pyje, 60 vila, apartamente, struktura hoteliere, 10 shoqëri tregtare, 620 llogari bankare, 100 automjete, mjete lundruese dhe SPAK thekson se kjo është sekuestro preventive, pra nuk jemi akoma në kushtet e konfiskimit përfundimtar. Tani, që ta kuptojmë, sa vështirë është për SPAK-un, sepse bëjmë i koncept, janë 420 milionë euro cilat janë sekuestruar. Mund të shkohet për të gjitha këto në konfiskim? Jo, nuk mund të shkohet, sepse pasurit do të bëhen hetime, do kryen hetime, sepse vepra penale e pastrimit parave, ne këtë vepra kemi marrë nga perëndimi, dhe ne nuk mund të bëjmë në deviacione nga ato që marrim perëndim. Dhe qëllimi i neni 287 kodit penal, nuk e di se janë këto shkencëtarët e reformës në drejtësi që bëjnë shkencë, ka qëllim parandalus. Ç'kuptohet me qëllim parandalus? Me qëllim parandalus kuptohet që pas ti bën një hetim që mund zgjasë 1 vit, 2 vjet, 3 vjet. Dhe në fund procedohet që ky person konfiskohet pasuria, pra qëllimi është konfiskimi i pasurisë. Por para se të shkosh te konfiskimi, nga sekuestrimi te konfiskimi është shumë larg, është me mijëra kilometra, shumë larg. Prandaj SPAK-u dhe shteti shqiptar duhet të ketë kujdes te administrimi pasurive të sekuestruara. Shumë kujdes, sepse çfarë ndodh aty? Degradimi i pronës. Për shembull, po e marr shumë thjesht. Ti ke bllokuar një makinë tipi funit, një Ferrari. Po? E bllokon sot dhe e çon lundër e matë. Kjo Ferrari, po su mirëmbajt për 5 vjet kthehet në barake. Nuk bën më. Pra ti duhet ta mirëmbash. 200-300 euro ikin dëm, po. Po ikin dëm. Kemi rastin e Agon Channel. U sekuestruan prona me vlerë mira euro dhe në fund fare mas 150 milionë euro ne. Humbëm gjopën shteti shqiptar 130 milionë euro, 150 bashkë me Kamat Vonesat. Dhe në fund fare sendet e Agon Channel u shitën në ankat me vlerë 3.000 euro. Pra është makinë skrapi. Pra ti i shkaktove shtetit 130 milionë euro dhe në fund fare morëm 3.000 euro. Që 3.000 euro, aq më tepër që tash që ka radhë kursi euros është me utau. Nga ça po dëgjojmë media këta. Nga po dëgjojmë media këta të korruptumit, 3.000 euro kanë i shishe vere. Pra domethënë gjithë ajo zhurmë e madhe u bars marrë dhe polli i mi. Mbinës gjysmë se këta 3.000 euro kanë i shishe vere, kanë pagu 5% tavolinës që pinë. Prandaj duhet kemi shumë kujdes me administrimin. Sepse nëse këto pasuritë degradojnë dhe nesër mahet pasojë shtetit, atëherë është faj shtetit, sepse ne po thellojmë gropën. Dhe qëllimi i SPAK-ut duhet të jetë kjo pasuri të shkojnë në buxhet shtetit dhe të jetë dhe SPAK-u vetë të jetë fitim purës, në thosë, jo fitim purës. Bilanci i luftës ndaj korrupsionit. Pra ti
u bë reforma drejtësi 400 milion euro. Shpenzimet që merren, mbrojtje, BKH-ja, seminaret e gjërat e tij këto. Vetëm rrogët. Vetëm rrogët, dhe këto rrogët duhet të jenë të paktën të nxjerrësh, domethënë, të gjithë to që u investuar shteti të ecë. Por nga raporti Osakut me radhë ndryshe. Pra këtu korrupsioni prapa të çfarë fiton ne. Këta shkencëtarët e reformës drejtësi kanë 10 vjet që na hedhin ujë në hava, jo do bëhet kjo. Fund fare departamenti amerikan i shtetit ka qenë shpulla më e fortë për këta mjeshtra. Ka thënë zotëri, korrupsioni drejtësi është i pari. Karandra, se kam dëgjuar një 2 raste unë që u sekuestruan këto pronat, edhe këto grupet kriminale kanë një shkallësi të çuditshme. I marrin pra. I futën njerëzit e tyre aty. Kjo është praktike e zakonshme. Jo, unë mendoj që sekuestrimi është bërë i gabuar. O bëhet sekuestrën të mos lvizi ajo, thjesht është bërë për propagandë. Pra sekuestrimi propagandë. Më mirë të mos ta sekuestrosh. Unë jam për këtë. E ke gozhdu, të konfiskohet fund. Qa sekuestron, të konfiskohet. Nëse ti bër firë, bër sholl, e sekuestro kotëm kot, ose arresto 30 vet kotëm kot. Në një 2 dosje të fundit, për shembull u sekuestruan shumë pasuri, dhe vetëm kur shikoj gjatë rrugës unë këto çollaku që rikthehet kjo pronë, rikthehet kjo pronë. Është thyer me drejtë ande. Nuk sekuestrohet, pra është pra diferenca mes sekuestrimit dhe konfiskimit, cila është? Është shumë e madhe. Por thash i ritheksoj sepse flasim ligjërisht, flasim emocionalisht. Konventa për depistimin dhe parandalimin e parave që vjen nga krimi ka si qëllim parandalues. Pra ti e heton veprën mend, heton transaksionet dhe në fund fare kjo provë rreth tu dhe ajo provë vikos të hetë më. Po jo të shit neve si ka mundësi për 6 muaj kaq shpejt. Çfarë janë do edhe letër printohet kaq shumë, ti nuk i bën dot kaq shumë. Pra këto prona ta jap me garanci janë një pjesë e dormuese duhet të kthehen, sepse shkel ligjin po mos ja kthesh. Se mia mund ta mashte. Shkon në GKK-ja, gjykata gjetën nën presion e lën fuqi sekuestër. Por nesër do shkosh në Strasburg, thot ai gjyqtari i panshëm, ç'ti ka kjo me drogën? Jo e ka vlla. Po çfarë mësoj se e ka vlla? Ti do provosh aktiviteti pa lishëm lidhet të. Dhe e dyta, këto pasuri kur konfiskohen nesër në favor të shtetit, mos ta dodhe si me Agon Çeno. Fiton 3000 euro mas 12 vjetësh. E çfarë është kjo andi? Është turp, ky është skandal. Pra ti sekuestron dhe në fund fare fiton 3000 euro. Pse ky është? Neve duam që të patën dalin shpenzimet e reformës të si 400 milion euro të kthehen. 3.000 euro po paguani 150. Edhe 150, pra shtoj kësaj. Edhe e dyta, dalin të 150 milion euro. Persona që i shkaktuan këtë dëm shtetit, a janë ndjek penalisht? Ja, kjo është çështje. A duhet ndërhyrje ligjore aty Karandra? Kjo është një debat që vjen për herësh. Që shkaktuesi i dëmit nga liçkelja, çfarë përgjegjësie ka me dëmën që nuk e paguan ai pa e paguar të tjerët? Duhet kodi civil ka ndryshe e regresit. Shifet vendimin ndërkombëtar, ku është nisur që është vënë kjo pasojë, është padije e regresit. Personi që bëri dëm shtetit, si përfaqësues i shtetit, ta kthej me pasurinë e vet. Kjo është e para. E dyta, me pasurinë e vet? Me pasurinë e vet. Kjo është personale. Kjo është padije. Unë ti shkelet pra ti e bëre dëmin si kuadër i personit. Aty më shkoi mendja. Për të qenë sinqert, në rast se do. Çfarë konstatoj? Se ka pasurinë në doksore aty brenda. U bë kodi i ri penal? Në rast të tillë shpërdorimit e detyrës me pasojë të rënda u bë deri 3 vjet. Pra çfarë bëhet? Dhe ligjet i bëjnë për vete, siç u ndryshu ligji i zonave të mbrojtura për vete dhe këtu, dhe 3 vjet. Ai Elbatri ka bërë shtoj 100 milionë euro 3 vjet me gjykim shkurtum 2 e ikën. Pra dhe ndryshimet e ligjit dhe shpërdorimet bëhen si për me mbrojt vete. Pra këtu është propagandë. Neve duhet luftojmë propagandën dhe e vërteta është në moment që ti në vendim gjykatet, formës për gjykatës lartë, ke vendimi që këto janë të konfiskuara, atëherë është fitore. Por administrimi i shoqërive theksoj të pronave. Nëse këto prona kanë degraduar, është dështim. Më mirë të mos i kishe sekuestruar fare dhe beketi. Nëse ti i shet në fund për 3000 euro, më mirë t'ia kishe dhënë atij sesa ke shkatruar pronat. Dhe ligji për Agjencinë e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara thotë qartë në momentin që shteti sekuestron një pronë, ka detyrim që ta marrë këtë pronë, ta administrojë dhe mundësisht t'i rrisi vlerë, jo t'ja uli, po t'i rrisi vlerën në treg, edhe biznesi, edhe një hotel, edhe një lokale, gjitha me radhë, ta vendosin në punë biznesin. Përse dështojmë te konfiskimi? Sepse nëse do të marrim raportin e vitit 2025 nga 46 milion euro sekuestrime, diku tek 1.7 janë konfiskime, që janë para cilat i merr shteti dhe përdor pastaj për punë të veta. Diferenca është më pak se 10%. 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 10%
Prokuroria fillimisht do ndodhi konfiskimi kur çështjet këtë marrë në gjykimin e formës prerë dhe subjektit i shpallur fajtor që parat e pasurisë pra kanë paligjshmëri brenda në fitimin e saj, atëherë shkohet te konfiskimi. Dhe tekstoria e miliardave të kemi shifra që përplasen në njëra tjetër dhe institucionet nuk e gjenë vetveten brenda saj. Për sa kohë këtu kemi një fakt që janë pastruar miliarda euro në Shqipëri nga trafiku i drogës dhe korrupsioni. Por zyrtarët e ndëshkuar për trafik droge dhe korrupsion nuk janë në harmoni numri i tyre me sasinë e paras, sasinë e eurove, me miliardat e pastruara nga këto burime e paligjshmërie, siç është trafiku i narkotikëve dhe korrupsione. Dhe fundi vjen, cila është sasia e parave që nga kjo punë ndëshkuese, le të themi, e prokurorisë jurisdiksion përgjithshëm dhe SPAK, se jurisdiksion përgjithshëm ja 300 vet atje mos gaboj prokuror e gjyqtar që duhet bëjnë atë në punë, se nuk është vetëm SPAK-u. Sa para janë kthyer të vjedhura nga publiket, janë kthyer sërish në buxhet? A kemi një shifër të tillë nga institucionet që merren me këtë punë hetimore në finalen e vendimmarrjes? Nuk shoh se e kemi dhe në shifrat e dhëna është e papërfillshme si shumë. Çka do thotë që këta zyrtarë që janë të korruptuar, të lidhur me trafikantët e drogës, në një zyrë, ne kemi raste të shumta që trafikantët e drogës kanë marrë tendera publik. Pra paraja publike vazhdon dhe shkon në llogaritë e tyre, shkon në investimet e tyre. Dhe a duhet në këtë moment dhe struktura e posaçme t'i thotë o zotëri, sepse tenderi është publik. Ju dhanë fshat turistik atje, tender këtu ata në burg, a thotë struktura e posaçme dosjet e cilëve i kanë në hetim ende, i di thotë atij të agjencisë që bën prokurimin, ministrisë, institucionit publik cili do qoftë. Zotëri, ti këtë punë publike nuk mund t'i japësh të pandehurit që kanë në hetim. Se duhet se ky del fajtor dhe pastaj ti po jep parat, po e çon në destinacion që unë nuk i kthej dot më gjatë rrugës. Ndë këtu ky koordinim institucional i munguar për një lloj kompleksi shoh të strukturës posaçme, duhet ndërhyrje këtu. Kjo bëhet ndërhyrje ligjore, nuk bëhet me telefon. O shoku më se jep të punë. Ka ligj përcaktime të qarta që duhet vepruar. Po siç futet në sistem, në Interpol, emri Ermal Beqirit, kështu të fusin këto. Na vjen procedura mbreti politik i faljes, i amnistisë. Siç doli zoti Beq. Për procedurë. Ja, kemi tani. E kemi tani si çështje ato. Më parë kishte dalë Basha për procedurë. Duket Karanja e njeh më mirë atë çështje, ka qenë prokuror. Ja ka marrë dorën kur apo shumë politikanë të tjerë. Shumë politikanë. Çfarë bën ato 2 vjet që nuk e dinin? Mbrojtën akuzën e tyre, kishin prova, është edhe që tha Karanja me drejt. Ore zotëri, ti heton një zyrtar apo një individ në Shqipëri për korrupsion dhe trafik droge. Dhe ka ca afate ligjore i thuaj që je fajtor ose nuk je fajtor. Dil para publikut thua, ky ministër, ky zyrtar publik, ky individ është i fajshëm, nuk është i fajshëm. Sigurisht nuk thot prokurori, po thot gjykatësi, po duhet ta çosh atje që të kemi vendimarrje. Mirë, tani për të kuptuar pak më shumë tek kjo çështje, ne do të ndalemi tek lirimi ose më saktë kalimi nga rreth në burg në rreth shtëpi i ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj. Sigla tuta. Gjyqtarja e gjykatës posaçme Elsa Ulliri me vendim numër 550 të datës 31 korrik 2026 konstatoi kalimin e afateve të paraburgimit dhe lë Ilir Beqaj në arrest shtëpie. Kujtojmë që Beqaj u arrestua në 2024 nga SPAK për dosjen SASPAK, pra dyshime për prokurime fiktive për projektet EUSR 2022-2023 dhe më pas u bëi pandehur dhe për koncesionin 100 milion euro të sterilizimit. Më herët në korrik për këtë çështje gjykata kundër korrupsionit i ktheu SPAK-ut për plotësimet timesh dosjen me afat deri në 30 tetor. Karanja, çfarë do të thotë teknikisht, juridikisht te kalimi i afateve të paraburgimit? Nini 263 i kodit procedurës penale ka parasajkuar në mënyrë specifike se sa mund të jenë afatet e paraburgimit. Pra janë afate që janë të detyrueshme për të zbatuar. Dhe ne që flasim, për shkakun që themi për shumë raste procedimesh penale, kur prokurori e fut një person në burg, qoftë zyrtar të lartë, qoftë një popull thjesht, ai i ve vetes lakun fyt. Pse? Është i detyruar se afatet e paraburgimit janë më të ndjeshme, se ti heq lirinë e personit. Dhe diskutimi është se arresti në burg, prandaj dhe ligji parashikon kriterje specifike të arrestit në burg.
vendoset kushdo mas tjetër është e papërshtatshme, por Shqipëri u smeret. Edhe rasti Ilir Beqës. Ilir Beqa, sa është maksimali ai qëndrimit në paraburgim? Me gjithë 3 shkallët e gjyqësorit duhet të kaloj 3 vjet maksimale e paraburgimit, nëse kalon në shurje masës së sigurimit, edhe me pezullime e gjithë, pra po kaloj me afatit 3 vjeçar, tani ndodhin shurje e paraburgimit ndodhin. Tani drejtësia e vjetër. Qofse ndodhte një shurje e paraburgimit në drejtësinë e vjetër, po prokurori vinte mblidhej komisione me sekonda, vite pse u shujt paraburgimit dhe bëj analizë. Pse u shujt paraburgimi? Tani, cilat ishin argumentet e prokurorit në këtë rast? Më fala edhe diçka, ke shumë e drejtë pyetje. Marrim rastin e Martin Çeços. Martin Çeço është një i ri nga qyteti i Korçës, i cili është rëmbyer, është vrarë dhe është mbytur, është i lidhur militar me çarçaf në një liçen. Po. U arrestuan 4 persona dhe u dyshon për vrasje me paramendim në bashkëpunim. Po, është rast tjetër. Okej, është liçeni. Ai çarçafit është rast tjetër, dhe ai i zvarritur. Është shuajtur masë e sigurimit për 4 persona të akuzuar për vrasje. Nuk ndodhe kjo me drejtësinë e vjetër. Këta e kanë shkatruar drejtësinë më radh. Për vrasje ai është arrest shtëpi ose merr pafajësi, s'ke prova, merret pafajësi, por jo ty të shuhet paraburgimi. Shkatrimi i sistemit të drejtësisë. Pra, shurja e paraburgimit është përjashtim. Ty po të shuhen paraburgim jo vetëm rasti Beqës, se Beqë me akuzat që është Beqë, unë jam prapë te rasti Erion Velis. Nuk është për çështje që duhet jetë. Kjo është çështje more ongre drek, songre drek, preve faturën e... Mirë, se ka është edhe sterilizimi që... Po këtu s'është... Jo, shurja e paraburgimit nuk është për sterilizimi. Këtu është për çështje sekondare. Është për çështje jo për demi brirë, thjesht për propagandë që ky, por nuk është për çështjen kryesore. Qofse ky sterilizimi do ishte mirë. S'ka akuzë, s'ka gjë, neve jam për mbylljen e çështjeve shpejt. Siç ka ndodhur më përpara me drejtsinë e vjetër, nuk kishe shanse të shkoshe 2 vjet, 3 vjet ishte në një rast i radhë, po mbaroje. Këto nuk punohet. Këtu është shkatruar sistemi gjyqësor. Është shkatruar totalisht. Dhe shurja e paraburgimit për mua është më e rëndë rasti i Korçës. Sepse ky për akuzë që është u shujt s'ka një diçka. Domethënë çdo 2 muaj, por të shuhet masa paraburgimit për vrasje, për ndjekje, nuk ka drejtësi më në Shqipëri. Këtu dalim te afati arsyeshëm. Nuk mbarojnë gjyqjet se është shkatruar sistemi drejtësisë. Cila ishte në atë kohë përgjigje një prokurori kur të mblidhet ky komisioni aty dhe thotë, o zotëri, pse tu lirua ky person që ti kishe në hetim? Karanja shkarkohen nga detyra prokurori hapte krahun. Nuk ka pas raste të tilla. Prokuroria ka qenë model. Ka qenë, për shembull, unë mbaj mend, ka qenë prokuror Theodoris Sollaku që kam qenë vetë dhe mbrapa kanë qenë, domethënë, ndër prokurorët ka qenë kryeprokuror, nuk kishe shanse ty të shuhej paraburgimi. Me përjashtim në një rast veçantë, se ke raste të veçanta, por shuhej paraburgimi sistemi i drejtësisë është botrant të zbojë. Me çfarë justifikoj kjo sot? Askush pasoi. E harruam në burg? Si e justifikojmë Karanja? Domethënë kam pyetje shumë të sinqertë, sepse pyetja ime vjet në funksion të gjithë sistemi të drejtësisë të spakut GKK-s, një Shqipëri e gjithë me mbështetje ndërkombëtare. Kërkohet her pas here nga Komisioni Evropian, nga Departamenti Amerikan i Shtetit, goditja e figurave të larta shtetërore të përfshirë në korrupsion, në pastrim parash, e tjera me radhë, qoftë të lidhur me grupet kriminale, arrestohen, qëndrojnë në paraburgim një afat caktuar dhe një ditë del se kanë kaluar afatet. Dhe pyetja lindësht, ore grupi prokurorëve dhe jetuesve aty, nuk patën kohë ta qepnin këtë dosje? A është kjo pyetje Karanja për të qenë korrekt? Pyetja jote është e saktë dhe unë jam i drejt për drejt, nuk bëj dredha. Fajtor janë shkencëtarët e reformës drejtësi. Ata që janë marrë me reformën drejtësi, duhet e kishin parashikuar se si do baronin çështjet. Çështjet kanë prioritet. Ngarkesa 1, shkarkimi profesionistëve 2, se janë profesionistët, largimi për shkaqe politike, largimi për shkaqe të inateve personale, largimi i profesionistëve për shkaqe krajinore. Janë larguar njerëz për shkaqe krajinore, sepse nuk i duan. Po ja sot këta që janë, ç'a bëjnë? Këto që janë me një ngarkesë të tillë që nuk i mbajnë dot çështjen. Nuk mbajnë dot se është shkatruar sistemi i drejtësisë. Fakti që e lidhin dhe me raportin e Osakut të Departamentit Amerikan Shtetit, shtimin e korrupsionit si i pari në sistemin e drejtësisë, tregon për një dështim spektakolar. Propaganda çfarë bën se këta vazhdojnë me propagandë. Propaganda vazhdon thotë. Është rritur pandëshkueshmëria sot. Është rritur pavarësia.
atëherë e lidhin me korrupsionin. Atëherë kur ishte i varur nga politika, i ndashin legët me politikën. Sot i morin legët vetë, se kështu i bjash, është i pavarur.